të organizohet kjo protest? Në thuaj diçka se çfarë po ndodh brenda radhëve të Partisë Demokratike tani? Përshëndetje, ina në fakt aktualisht selinë e Partisë Demokratike ndodhen në takim me sekretarin e përgjithshëm Flamur Noka, një sër drejtuesish politik të cilët kanë ditët e fundit ka qenë mjaft aktiv në zonat e tyre, u pa dhe ditën e djeshme teksa kishin kryer dhe video mesazhe në drejtim të mbështetësve të tyre në përqarqje që ata drejtojnë të publikuar në faqen e kreut të Partisë Demokratike Sali Berisha. Në fakt është një protestë e cila nuk ka ndodhur ndonjëherë e tillë, pra organizuar nga Partia Demokratike, sepse zakonisht protestat kanë qenë që mblidheshin përpara kryeministrisë apo një protestë tjetër që zhvillohej tek Bashkia e Tiranës, por nuk kishte një lloj strategjie për të bllokuar Tiranën, për të paralizuar jetën në Tiranë duke bllokuar akset rrugore të ndryshme. Të paktën sipas asaj që dim ose të paktën sipas zburimeve tona, sepse është ende duke vijuar dhe diskutime se çfarë do të ndodhë konkretisht, janë dy mundësitë që pritet të ndodhin ditën e sotme. Fillimisht protestuesit janë lajmëruar që do të mlidhen tek kryeministria. Pra, edhe në fletpalosit që Partia Demokratike ka shpërndar tek mbështesit e saj në terren, në pikën e fundit thuhet që qytetarët do të mlidhen tek kryeministria në orën 18:00. Nga aty më pas pritet që protestuesit të shpërndahen, të paktën këtu janë dy mundësitë, pra të shpërndahen në grupe të ndryshme dhe të bllokojnë sa më shumë rrugë, segmente të ndryshme rrugore nëpër kryeqytet, dhe nga ana tjetër ekziston dhe mundësia tjetër që këta protestues të mos shpërndahen por të lëvizin të gjithë të bashkuar nëpër Tiranë, për rrugët e Tiranës, duke kryer një itinerar të caktuar, pra që mund të nisë nga kryeministria, mund të vazhdojë drejt ministrive më tej edhe nëpër rrugët e Tiranës për të paralizuar në këtë lloj forme jetën publike. Të paktën kjo është ajo se çfarë është diskutuar. Për çfarë rrugë është ke fjalën, Osman? Cilat janë rrugët kryesore që do të mund të bllokohen sipas agjendës? Ende nuk kemi informacion për këtë, duke qenë se Partia Demokratike sa i takon këtij plani apo kësaj këtij lloj skenari nuk ka, pra ka qenë shumë diskrete, duke qenë se nuk kërkon që një informacion i tillë të dalë për mediat dhe policia të marr masat e saj. Pra është shumë diskret dhe plani i opozitës, dhe të paktën këtë herë nuk ka mundur që të dalë asnjë lloj informacioni për mediat, duke qenë se konsiderohet si një plan mjaft i rëndësishëm, dhe në qoftë se do të mësohej nga mediat, natyrisht policia do të merrte masat e saj. Por të paktën nga ato se çfarë përgjithsisht apo në informacionet tona pritet që dytjen drejtimet ose protestuesit pas kryeministrisë shpërndahen në përpika të ndryshme duke bllokuar sa më shumë rrugë, paktën 4-5 grupe është përfolur, ndërkohë ideja tjetër apo skenari tjetër është që protestuesit lëvizin gjithë së bashku në segmente të ndryshme me të Tiranës për të kërkuar kështu, pra nga ora 18 që është lajmëruar policia se do të mbahet kjo protestë deri në orën 22:00. Do shikojmë pastaj nëse kjo protestë do të qëndrojë deri në orën 22:00 apo mund të vazhdojë edhe përtej këtij orari, kjo mbetet për të parë në orët në vijim. Dakord, faleminderit Osman. Ndërkohë, nga kolegu Osman Stafa, do të shkojmë tani tek kolegu Igli Çelmeta. Igli, policia ka marrë masat e saj për mbarvajtjen e protestës, se cila sipas lejes duhet nisë në orën 18 dhe duhet mbarojë në orën 22. Çfarë masash ka marrë policia e shtetit? Përshëndetje, Ina, lidhur me protestën e thirrur ditën